Mirësi. Mirëmëngjes edhe një herë. Mirëmëngjes edhe një herë. Për ty edhe për të gjithë shikuesit e tu edhe tont. A është mirë ajo? Gjithë shikuesve. Se ti kush e çuam herët tash në tet, tash në orar tjetër. Po, e kemi një profil të një kickboxeri shumë suksesshëm. Është nën kampion i asociacionit të botës në kickbox një herë dhe është 3 herë kampion i kësaj asociacioni në kickbox. Jeton në Ferizaj, është 22 vjeçar, Korab Sinani, është shumë i rregullt në ushtrimet që bën edhe është shumë principial në ato që bën. Kështu që i kemi edhe pamje të shumë interesante se si Elshon Ket në lefë që ka gjallë ditës në ato ushtrimet që ati ka, edhe është një ushtrim mjaft interesant me sekancë që me pon story cilën e praktikon. Mirë, ta shohim storyn po. Sportet luftarake ishin dëshira e tij vetme, por veten më së miri e gjeti në kickbox. Shumë medalje dhe trofe si brenda dhe jashtë vendit pronsoi ky djalosh. Është ky Korab Sinani nga Ferizaj, i cili për 4 vite sa merret me këtë sport po bevason të gjithë me talentin e tij. Ok, me sportet luftarake kam fillu qysh në moshën e fëminis. Në vitin 2002 kam filluar ushtrimet në klubin e Gjodës Kastrioti në Ferizaj, ku karriera ime ka arduar edhe më tutje deri në 6 vite. Pastaj vendosa të dalë në sportin e kickboxit, por në atë kohë për mu ka qenë pak sa e vështirë, sepse në qytetin e Ferizajit klub zyrtar të kickboxit nuk ka posë. Kështu që treningun e parë, dhe mësimet hapa diku morë prej një kickboxeri shumë të njohur me një karrierë gjatë, zotri Faton Gjoklin. Falë meritës së ti dhe për kushtimit veçantë, unë kam arritë suksese. Me vetë financimin, aq së bashku me trenerin e ti, përgatitin shumë teknika për meset e ardhshme, duke ushtruar maksimalisht. Seriozitetin e punë dhe shpejtësia e Korabit janë dy tipare që rall mund t'i gjesh tek një kickboxer. Në palestër shpenzoj kohë 5 herë një oftë. Zakonisht tonën morë dhe në ushtrojmë ushtrimet forcës. 2 ditë tjera i kemi 2 ditë sparing, pastaj 2 ditë tjera bojmë seria ose teknikë në durë. Gjatë kësaj periudhe sa i merret me kickbox, ka arritur të jetë një herë nën kampion botëror në Asociacionin Botëror të Kickboxit, kurse 3 herë ai është renditur si kampion në këtë kompeticion. Këto suksese janë mjaft përmtuese për trajnerin e tij. Me talentin e Korabit, edhe me punën e Korabit e kam reqysh në fillim. Po kjo është një djalë që më ka shtytë të mirë me si trener të punoj në këtë drejtim, po shkoj se të e po vullnetin e tina si punon edhe sa ka vullnet. Në ato e kom po të Korabi që e ka një vendosmëri të madhe, një përkushtetim në sport. Ma të shumë që e kom po të Korabi e kom po shpejtësien. E ka një shpejtësi diçka të hatashme, edhe më vjek keq, edhe më jetë marak, që Korabi nuk e kam pasë qysh për 9 vjetë ose 10 vjetë, ta kësha mërë, ta kësha servit vetë. Edhe pse ndo njëherë jam nërvëzu ose dishka e kom maltretu me trening, e kam pasë që Korabi nuk dërzohet letë. Kurse ajo që përret gjithmonë në shtëpi, si humbës apo fitues, është nëna e ti. Si nëmë, gjithmonë ekipa kësë ma problem që është një sport luftarak që mund të edhe mu lëndu shumë ose diçka. Po mirë, ma si ku edhe për para ka ushtru vazhdimisht një judo marë. Edhe është si tip shumë... është i qetë, po është edhe shumë i vendost. Nuk... Shkon mirë, është i sigur, po du me thonë, ato që e banë. Kështu që gjithmonë, kur e për cili pakës normal që më rëzit nga për kërëmëtet në fitore, për mu shumë të nëci e madhe. Ke Korab Sinani. Kickboxing, këto sportet luftarake jemi kogja sukseshëm. Kemi kogja shumë kampion. Ja ka jak jena të port. Shka jena, of, ja ka jak. Si ka, si bon, dy vetë, ha? Me njerë bon, tri partije dhe ditën e mirë. Ska mo, punë ekipore.
Irva, të falënderit shumë për këtë histori. E tash është koha për mysafirën në studio, që na vjen, siç thash edhe më herët, nga qendra për art bashkëkohor, stacion. Presim.